Me shëndëruar të televizionit Besa, ku do sheheni, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Misafir në studio. Sonte jem pak sa më gëzuar se herëve tjera, dhe zakonisht ku kam Misafir në studio, sepse kam në tre fëmijë jashtëzakonisht të mrekulluar, me cilët do të bashkëbisedojmë pikërisht në kuadrët e programeve të drejtë për drejta, dhe do të bashkëbisedojmë me këta fëmijë të mrekulluar temën qeverisja e të drejtave të fëmijëve, të cilët natyrisht organizojnë konceptin, dhe këta fëmijë sonte kanë ardhur në televizionin Besa për të shpalosur pjesë të programit të tyre në fakt, sepse këta janë asamblist dhe natyrisht fjala e tyre është fjalë shumë domethënëse, edhe për faktin se janë shumë aktivë dhe janë të më të dalluarit nga moshatarët e tyre që sonte të këtu kanë përzgjedhur që të vinë bashkërisht me bashkëbiseduar me mu dhe natyrisht për të dhënë edhe opinionin e tyre për opinionin e përgjeshëm të tyre sa i përket pikërisht të drejtave të fëmijëve në kuadër të asamblesë dhe konventës së fëmijëve. Pra sonte me ne dhe me ju, po e filloj prezantimin, është Lisë Qafleshi, asambleisti i fëmijëve. Në pastaj është Vlera Bani, po kështu asambleiste, dhe po kështu me ne dhe me ju është edhe Elvedin Qylamgjiu, që është njëherit asistent i këti projekti. Bashkarisht do të bisedojmë për të drejtat e fëmijëve, për të drejtat të cilat fëmijët natyrisht i kanë dhe i duan që të kenë, dhe këtë, për këtë natyrisht kanë themeluar dhe asambleje, tyre asambleje cila gjithsesi do të shërbej në të mirën që fëmijëve të gjithë qytetit Prizrenit, gjithë Kosovës dhe gjithë botës, kurse për këtë natyrisht janë përkujdesur, për këtë program është përkujdesur në konceptit të cilët këtë fëmijë kanë sjellur sonte këtu në këtë bashkëbisedim pranë televizionit Besa, duke shpresuar se këta sonte po bashkëbisedojnë me shumë moshatarë të tyre dhe për faktin se jemi në program të drejtë për drejtë dhe jemi në kohë kur fëmijët dhe bashkëmoshatarët e tyre janë pranë ekranit të televizionit Besa. Mirë se keni ardhur. Unë do ta filloj zotri Elmedin, natyrisht do rrava është flasë së pare me ju, por unë do ta filloj me Lisin e me pastaj natyrisht rrava do ta ruaj tek Vlera dhe tek ju, bëndoj tani së fundit për në këtë bashkëbisedim. Lisë, ku flasim me ju, natyrisht ku formua asambleja e fëmijëve dhe santa janë asamblej. Si fillim po të cekit se asambleja është organ zyrtar e cila ka të bëjë me qeverisjen e të drejtat të fëmijëve në komunën e Prizrenit. Ajo formua me 22 qeshur të këti viti dhe gjithsej në asambleje me 45 fëmi të prej 13 shkullave. Prej tyre kemi edhe fëmi të komunitetit e Rom, Turqë dhe Boshnjak. Elis, nga cila shkullë vjen ti? Unë vi nga shkolla Abdil Froshe. Edhe në klasë je? Jam në klasën e 7. Po ti po fletë si me qenë klasën e 10. Mirë shumë. Mirë, do të kalim pak tani tek Vlera. Vlera, ju në cënë klasë jeni dhe nga cila shkollë në vini? Unë jam Vlera Dani, vin nga shkolla e Minduroku në klasën e 9. Po, po ti qenë ke ma modhe se Lisi, atër pyta ju e është kështu, qka mund të drëgoni për raportin Young Voice apo Zëri Ynë? Po, raporti Young Voices apo raporti në gjuhën Shqipe Zëri Ynë. Po, ne do të vendomi Shqip komunikojnë. Shqip. Raporti Zëri Ynë është një raport i cili, do me thënë, ka disa pika kryesore. Ky raport merret më së shumti me stresin e fëmijëve që kanë për detyra të shtëpisë apo për testa, për diskriminimin merret me, do me thënë, merret me talljen e fëmijëve, diskriminimin për komunitetet e ndryshme. Ky raport, do me thënë, është kryuar në vitin 2016. Prej tyre 1588 fëmi janë marrur në pyetja nga mosha 12 vjeqare dhe në moshën 16 vjeqare. Në asamble, qëfar bashkëpunimi ke me Elmedinin dhe me Lisin? Po, Lisi është asambles dhe Dinin e kemi si koordinator. Gjithashtu e kemi edhe Hera Luma, e cila do më thënë bashkëpunon me Dinin, të cilët në përkrajnive për shdo aktivitet. Dhe jeni të kënaqur nga bashkëpunimi që keni pasur deri më tani? Po. Lisë, sa e bashkëpunim, sa keni, sa je i kënaqur me bashkëpunimin me Dinin, shkurt që po e quajmë me Dinin, dhe natyrisht edhe me Vlerën? Shumë jam i kënaqur edhe me Elmedinin kam shoqëni të mirë. Edhe me Vlerën, po e me Vlerën. Shoqë e mirë. Shoqë e mirë, dhe me ata bashkë asambleisë të tjerë, si kaloni, shka po bisedoni kryesisht, ku po takoni për të drejtat e fëmijëve, qka po ju preokupon më shumë?
flasin për tema të ndryshme që i bëjnë në trajnime, si për shembull, siç është çeverisja lokale dhe shumë dhe ju e kuptoni qeverisë lokale do të thonë nga kjo mosh për të bërë se si duhet qeverisës lokale. Mirë, atëherë do të kalojmë te Elmedini. Elmedin, me cilën organizatë punoni dhe ku është anëruar, si quhet projekti në qenë dheshne dhe nga kush financohet projekti dhe sigurisht ne e thamë dhe nga ne konceptin e fakte sonte në koncepti janë pikërisht ata donatorët që ju kanë sjellur në televizionin Besa për të pasur mundësinë për të bashkëbiseduar bashkëresht edhe me moshatarët tuaj, por me këta dy shok asambleist të jashtëzakonisht të shkëlqyrshëm. Së pari, mi mbrëma. Po. Unë jam në Nevo Konceptin. Nevo Koncepti është organizatë jo qeveritare që është themeluar në 26 nëntor të vitit 2014. Projekti ynë quhet Qeverisja e të drejtave të fëmijëve. Financohet nga Save the Children, nga programi SIDA. Projekti parashihet të vazhdoj edhe të zbatohet edhe disa vite të arshme, 4 vjeqare. Po, në kuadrat e projektit sa jeni të kënaqur, sepse jeni një moshë të ri, natyrisht dhe keni edhe përpetit edhe në sansë jeni edhe keni përpetit të ndryshme për të bërë një koncept bashkëpunimit, qoftë edhe me kuvendar, qoftë edhe me fëmijët e prizrenit, natyrisht edhe për moshën tuaj të re, si e sheni bashkëpunimin, si e bëni këtë bashkëpunim? Bashkëpunimi është i mirë me fëmijët, është mirë me punu me fëmijë, për arsye se kanë nevojë të avancohen për ligjet e tyre, të ndihmojnë, domethënë ligjet e tyre dhe të mos të shkilen ligjet e tyre. Domethënë në këtë drejtim sa në fakt apo mundohen në fëmijë të kenë ose të luftojnë për të drejtat e tyre, sa po e shihni ju luftën e tyre, sa po e shihni ju luftën kontra me thojza luftën sepse të drejtat po patjetër. Kërkesat e tyre për të drejtat e fëmijëve. Për këtë arsye është formuar domethënë asambleja e fëmijëve ku fëmijët duhet të drejtohen pikë së pari në asamble që nëse nuk mund të avokojnë të drejtat e tyre, që shkilen drejtat e tyre në përshkolla, lagje apo kudo që janë, shkilen drejtat e tyre, ata duhet të drejtohen së paku bilet e asambleja e fëmijëve që ne t'i marim dhe t'i zbatojmë ato shkelje të ligjeve që janë. A mund të më thuash çfarë ditë ti për konventin dhe të drejtat e fëmijëve, ku është themeluar ajo, si është themeluar dhe në fakt dhe pak do të flasim natyrisht për bashkëpunimin tuaj në këtë drejtim në kuadrës të asamblesë së fëmijëve këtu në Prizrenë. Konventa të drejtave të fëmijëve ka të bëjë me mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, ajo ka gjithsej 54 nine prej të cilave të gjitha janë për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Ajo është miratuar me 20 nëntor të vitin 1989 dhe ka hyrë në fuqi me 2 shtator 1990. Ata e kanë pranuar 61 shtete për të cilave është edhe Kosova, e cila zbaton me kushtetutën e saj. Po, cili është bashkëpunimi jut me shokët tu dhe me shoqët që i ki mend asamblesë? Unë me ta kam një bashkëpunim shumë të mirë, jemi shokë të mirë dhe me pak fjalë kënaqemi shumë në asamblejë dhe mësojmë shumë gjëra të reja. Nga kush më shumë ke arritur të mësosh, nga shokët apo nga shoqët tua? Nga shokët. Nga shokët, sepse me ta ke pasur bashkëpunim më të ngushtë. Mirë, atëherë do të kalojmë pak tek vlera, çfarë qëllimi keni ju si asamblejë të fëmijëve vlera? Ne si asamblejës të fëmijëve kemi për qëllim që të drejtat tona, çdo kund ku ne e shohim që të drejtat tona po shkilen, ne patjetër këto duhet t'i avokojmë. Nëse ne për shembull së pari ankohemi te kujdestari i klasës dhe kujdestari i klasës nuk ndërmerr masa për këtë problem, ne duhet ta çojmë këtë problem edhe më lart. Ne mund ta çojmë këtë te drejtori, por edhe nëse drejtori nuk ndërmerr masa, ne kemi si pikë kyçë asamblinë me të cilën ne mund të diskutojmë këto probleme dhe mund t'i dërgojmë edhe më lart te organet kompetente për problemin. Po, në fakt, kur flasim për bashkëpunimin tuaj, ju e përmendët se keni bashkëpunim të mrekullueshëm, por çka mund të veçohet nga bashkëpunimi i drejtpashëm me asamblistët dhe me shokët dhe shokët tuaj? Çfarë përpos atyre pjesëve ose tajnimeve zyrtare të cilat i keni arritur, çfarë keni arritur të bashkëbisedoni për jetën e fëmijëve, sa ka të drejtë të fëmijët, sa janë ato të drejta të garantuara, sa në fakt ato i gjeni në familjet tuaja dhe tek familjet e shokëve tuaj? Po, siç e përmendi edhe Lisi, ne jemi 45 anëtar në asamble dhe për tyre jemi në për 13 shkolla të ndryshme të Prizrenit.
Nga këto 13 shkolla ne mësojmë shumë gjëra, domethënë si kanë ata si marrin mësimet e tyre nga shqiptarët në përshkolla të ndryshme. Nga 13 shkolla, domethënë marrim probleme të ndryshme, informohemi me ndodhit me arsimtarë të gjitha shkollave të ndryshme, edhe ata marrin informacione prej neve. Po, çfarë ju merrni informacione dhe çfarë në fakt arrini t'ju jepni atyre për bashkëpunimin tuaj, për punën që bëni në asamble, i njoftoni, keni mundësi të njoftoni me kohë sa dhe si duhet? Po, do më thënë, ne i dim të drejta tona, ne kemi të drejta për shprejnë e lirë, por mësë shumë ti këto të drejta shkile në për shkolla. Pra ndaj ne këto i bisedojmë me ta dhe të regojmë do më thënë se ku është në cilën shkollë, arsimtarë të ndryshëm që shkelin të drejta tona e tjera. Po, mirë atër po këshëm pak të elmedinit, me dhe në faktë, qëli është synimi projektit të qeverisjet e të drejtave të fëmijëve, që ka paraqet këj projekt dhe sa në faktë po e shenjën se paralizot ashtu si duhet dhe me kompetencat një projektit për fëmijë, natyrisht në bazë të kompetencave sa këtu dhe sa kanë fëmijët. Po, synimi i këti projekti është të krijoj dhe funksionalizimin e kuvendit të fëmijëve, si dhe krijimin e mekanizmave për pjesëmarrjen e fëmijëve në komunën e Prizrenit. Punojmë për avokimin e fëmijëve, që fëmijët të din ku të avokojnë, të din se si të avokojnë për drejta të fëmijëve. Qëfar bashkëpunimi, sepse ju vetë jeni ende në një moshë të rejë, sa ke arritur të bërë kryosh një bashkëpunim ose një lidhje bashkëpunimi me fëmijë të caktuar, me nxënës, me shokë, shoqe, të shkollave të ndryshme, natyrisht qytetit Prizrenit, sepse numri nuk është i pak të 45 janë asambleist, të cilët vinë nga shumë shkolla, nga shumë institucione, nga shumë lokacione të ndryshme dhe në fakt bashkëpunimi juaj sa ka afruar, sa ka arritur që tjetë i afërt me ta për të kuptuar problemet e natyrisht shumë të fëmijëve. Po, ne me fëmijë, domethënë, kemi nga 11 shkolla të Prizrenit, ku i mbajmë edhe mbledhjet e rregullta të asamblesë, ku në ato takime flasim me fëmijët, mundohemi me qenë sa më të qeltë me fëmijët, domethënë, të flasim për çdo gjë që fëmijëve kanë brenga apo diçka të tillë. Nuk është zorë për neve të punojmë me fëmijët, sepse duhet me qenë sa më të qeltë me fëmijët. Ti kuptojnë në rëndësim se qëfarë të anë. Dhe këtë bashkëpunim ose këtë një kuptim, ka rritur të kryosh me fëmijët ose ka rritur që tjetë në nivellin e duhur bësajnë nga projekti juaj? Po, unë shpresoj që kemi arritur në atë nivel që t'jemi bashkë biseduës me fëmijë, sepse fëmijët nuk kanë dikon tjetër për posë familjes, shoqeve, shokët e klasës. Po, shokët e klasës, ku nga kanë edhe neve që janë të lirë me ne. Natyrisht, shumë mirë. Lis, do të rikëthejmë pak me ty edhe njerë në bashkëbisedim? Po, do të bisedojmë. Sa e rriti kapacitetet në asamblejnë e fëmijëve si janë dorë e asamblejës? Kapacitetet rriten duke mbajtur trajnime, prej të cilën mësojmë shumë gjëra, takime, mbledhje dhe shkëmbime përbujash me shumë komunave. Ne kapacitetin i rrisim edhe duke avokuar të aktare relevant si që është ombudspersoni ose avokati i popullit. Pa, keni posë ndonjë takim me avokatin i popullit? Ke arritur ti të një është atë nga afër? Kemi posë, po unë s'kam qenë. Pa, për do thëmë me që dhëtë shokë të tu, shokë që dhe tua kanë arritur të takojnë dhe qëfar të kanë thënë, qëfar probleme kanë paraqitur të ka ombudspersoni kryesisht? Kam qenë unë... E, pa, atër që vlera këtu është, pa. Kam qenë unë të ombus personi, do më thënë si fillim, kër kemi shkura atje, ombus personive në ka pritur shumë mirë. Aje në ka të reguar për punën e ti se që ka bënë si ombus person. Ombus personi ndryshë avokati i popullit, aje në ka të reguar që aje zërin ton, ose zërin e popullit e qënë të organet kompetente, ose organet më të larta. Në ati kemi paraqitur problemet ndryshme, do më thënë të cilat neve në u ka shkelure drejta. Gje qëfar, për shemë, keni pasur në një ankesë? Kemi pasur ankesë, do me thënë, tek institucioni shkollës për arsimtarë të ndryshëm, do me thënë, me një shkollë tjetër, nuk është në shkollën time, një arsimtarë, do me thënë, që i ka shkel drejtë një nxënësit edhe janë anku për atë, por që është me mira që unë buspersoni ka marrë masa për atë, ka shku në atë shkollë caktume, edhe do me thënë ka bisedu edhe me drejturin e shkollës për edhe me arsimtarën edhe kanë thënë që problemi nuk do të përsëritet më. Ka qenë një gabim i ndodhur nga mësim dhënësi. Mirë,
Atë vler, përse i përbisede me ju, me që ju biseduat për obduspesionin, me cilin atërështë keni prezentuar, i përmendet edhe të takimet e mbledhjet e kështu me radhë, a na tregoni që ka më shumë rreth këtyre takimeve me cilat ju i bëni, në fakta e qëfar takime, ose takimet, jo vetëm të obduspesionin, por edhe takimet tjera, në cilat e asamblejistët i takojnë, qëfar bisedoni, cila është tema bosht ajo kryesoria që e trajtoni, shtjelloni, merrni mësime dhe jepni natyrisht në herë kush ju pyetet dhe pse jo opinione. Po, e përmendi dhe listit që ne mbajmë mbledhje, takime, trajnime, shkëmbimet përvojave me komunat tjera, me asamblejës të komunave tjera. Se po e përndalemi të mbledhjet, ne njëherë në muaj si asamblej mbajmë mbledhjet e regullta, të cilat ne do me thonë e përcaktojmë një temë për të cilin do të flasim atë ditë. Do me thënë me mungesat normali, me mungesat e shumë të anëtarve të asamblese dhe bëjmë përjashtimin e asambleistve duke marrë asambleist të ri. Ne bëjmë dhe takime, do me thënë vizita në përvendet të ndryshme, kemi shkuar, kemi bërë një vizit. A ka pasë rase që keni pranuar, keni menjanuar në donjë nga asambleistve dhe keni marrë asambleist të rinje? Nuk kemi menjanuar asnjë, për arsye se i kemi një grup në Facebook dhe aty bisedojmë, do me thënë të gjithë. Së bashku të gjithë informuan kur mbahen mbledhjet. Kemi pasur edhe vizita të ndryshme, kemi shkuar në gjykat, kemi shkuar tek qendra, domethënë te strehimoria e grave dhe fëmijëve. Kemi bërë një vizitë në kryqin e Koç e tjerë. Domethënë të gjitha këto institucione na kanë pritur neve shumë mirë, kemi shkuar te qendra për punë sociale. Më pas, nëse më vazhdo, po kemi mbajtur edhe trajnime të shumta. Kemi mbajtur trajnime për avokimin, për vendimarrjen e lirë, domethënë për mediat dhe komunikimin e tjera. Kemi bërë dhe shkëmbimin e përvojave me asambleistët e komunave të tjera. Shkëmbimin e përvojave, domethënë, ne si asambleistë të Prizrenit kemi shkuar në një komunë tjetër, siç kemi shkuar në komunën e Pijës, ku kemi bërë shkëmbimin e përvojave me ta. Ata na kanë treguar përvojat e tyre si asambleistë të Pijës dhe ne i kemi treguar përvojat tona. Kemi shkuar në Pej, në Gjakov, në Prishtinë dhe së fundi kemi shkuar në komunën e Mitrovicës. Çfarë probleme keni trajtuar me kolegët tuaj asamblejës, për shembull në Pej, në Gjakov, në Mitrovicë, që i përmendët se qytetet e vizituara? Cilat ishin problemet e tyre? Apo përputheshin problemet e fëmijëve të këtyre qyteteve me problemet tuaja? Po, problemet përputheshin shumë, pasi që një faktor kryesor që gjendet në shoqërinë tonë është diskriminimi. Ne kemi pasur si temë të veçantë tek Young Voices, te raporti Young Voices, diskriminimin, talljen, përbuzjen e fëmijëve, komuniteteve të tjera. Gjithashtu, kur kemi shkuar në komunat tjera, mendime, do me thënë, me komunat, asambleistët e komunave tjera na janë përputhur. Bila ata, asambleistët e tjerë kishin bërë edhe pyetësor në përshkollat e cilët e kanë shpërndarë se sa përqind e kanë marë përqindjen e nxënësve, sa janë të diskriminuar, sa janë të komunitetit Roma, shkali egjiptian apo turq, bosnjak. Po dhe kanë pasur rezultate konkrete? Po, do me thënë fatkeqësisht është ka pasur një numër shumë të madh, një përqindje shumë të madhe të fëmijëve që janë të diskriminuar nga shoqëria. Por kjo në Prizren nuk vlen sepse keni një barazim më të mirë dhe një mirëkuptim më të plot besoj fëmijët. Është kështu apo nuk është? Po, është. Është kështu. Është kështu lesh si them unë? Është. Edhe më shaft. Edhe më po ashtu pra. Mirë, atë po rikthehemi edhe një herë tek Elmedin. Elmedin, në fakt çfarë paraqet misioni organizatës në koncept? Misioni ynë është që të angazhohemin për përmirësimin e gjendjes së komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptian në fushën e arsimimit dhe në fushat tjera që ndikojnë në mirëqenjen e përgjithshme të tyre. Nevo koncepti bashkëpunon me fëmijët të rinjë dhe familjet e komunitetit RAE, me institucionet qendrore dhe publike apo ato lokale. Po, kur ju flasim për nevë konceptin, natyrisht ata bashkëpunojnë edhe me mediat. Ja, për shembull, ju sonte jeni televizionin Besa dhe po komunikoni me bashkëmoshatarët tuaj. Po, edhe në këtë drejtë. Po, sa arrin ti mbron të drejtat e fëmijëve, spaku projekti juaj? Të drejtat e fëmijëve duhet t'i mbrojmë duke avokuar sipas ligjeve, sepse edhe fëmijët kanë ligje siç e dim, por më së shumti është diskriminimi i shfaqur në komunitete, apo ndodhë edhe në tek fëmijët të komunitetet të ndryshme.
por duhet të dim se ligjet apo të drejtat e fëmijëve janë duhet të jenë aktive në çdo shkollë apo lagje apo çdo kund që janë fëmijët, sepse duhet mbrohen nga dikush këto ligje. Është avokati popullit ku kemi bashkëpunim shumë të mirë me avokatin e popullit, ombudspersonin. Dhe në të ardhmen shpresojmë që ky projekt i ynë do të ketë përmirësime më të shumta në këtë. Po, në fakt ju që keni bërë disa nga përmirësimet besoj, po, dhe në ardhmen pritni që ato të shtohen, të jenë më koherente, të jenë më të afërta. Dhe kështu më radhë, do të kthejmë pak tek Lisiun edhe një herë për të biseduar. Lisi, nga këto bashkëpunime që keni pasur me shokët, sepse Vlera përmendi edhe problemin e Facebookut ku ju jeni, bisedoni do të thonë atë pjesë, në herë hallat e caktura i qani ose i tregoni njëri tjetrit problemet e natyrave të ndryshme, sa mendon se fëmijët kanë të drejta në Prizren, me që jeni në asamblenë e Prizrenit? Duhet me cikë se të gjithë fëmijët i kanë të drejtët e barabarta. Ndë njëherë në shkollë, ndë një arsimtar ja shkelle drejtët, por në varet a i ka merituaj fëmija apo ju? Pa, si të drejtë të shkillet, bive nuk meriton të shkillet. Të gjitha drejtët duhet fëmijët i kenë. Pa, ti të kanë të drejtët, por... Po, a të gjemë? Pa, sëndërhyva. Jo, sëndërhyve t'i fare. Ne edhim që kemi të drejta, por ne kemi edhe përgjegjësi. Për derisa ne nuk respektojmë përgjegjësi tona, atëve ne nuk mundemi t'i kërkojmë të drejtat. Për shembull, ne kemi përgjegjësi të rrim urt në urt të mësimit. Gjithashtu arsimtarët e kanë për detyrë mos shkaktojnë dhunë tek ne, por ne nëse domethënë nuk i kryejmë ato përgjegjësit tona, edhe ata ndonjëherë domethënë kanë të drejtë po në çështje. Lisi, sa jeni të kënaqur me punën në asamblesë, brenda asamblesë së fëmijëve këtu në Prizren? Nga 1 deri në 10, unë jam i kënaqur 10. Shumë mirë, po kam takuar shok të rinj, shoqe, dhe po flasim gjëra. Po, i keni bashkëbiseduar, i keni njohur njerëz të klasave të shkollave të tjera, klasave të tjera, dhe kjo ka ndihmuar në jetën e fëmijës, natyrisht në botën fëminore për të pasur një huri më shumë. Po, shpesh takoj edhe nxënës që ka janë asamble, i takoj, i përshëndes, dhe edhe ata më të regojnë, kena me bëtë që në ledhje në qëtë vend, në të regojnë vendin dhe shkojnë. Bashkarisht? Po, bashkarisht, bashk, dhe bisedojnë për temat të ndryshme dhe mësojnë shumë gjëra. Se përshamu dhe kene një mësuar për qeverisje lokalit, të drejta e fëmijeve, media dhe komunikimi dhe shumë të tjera. Ju përqenë në problemi medjave në përgjësi? A kemë mësuar nga kjo sfera? Po nëse është për mirë, spërësime, nëse është për loj. Mirë, sa me ndonë vjera se në faktë me në asamblejës së fëmijëve këtu në Prizren, sa keni një bashkëpunim, sepse ju përmendët problemin e Facebookut, pëse do një qani halët e natyrave të ndryshme, a keni pasën do një herë ndo një problem që pak ju ka shesua nga shokët shoqët e asamblejës? Që nuk duhet përmendët me emër, natyrisht, poro. Si që përmendëm edhe ma herët, dhe me thënë, të gjitha drejta që na u kanë shkel, ne i kemi shfaq në asambli dhe asamblia në mënyrë maksimale është mundu që të probleme, dhe me thënë, mizë gjithë. Se e takohën e me asamblisët? Po, një herë në muaj e kemi mbledhjen e rregull, dhe me thënë, i tregojmë probleme tona, nëse dhe me thënë, ka ndonë dhe një problemi rri, ndonë një shkelje e të drejtës, dhe me thënë, tjetër që nuk e kemi përmendë në problemet e kaluara. I bëjmë evidencë problemet i shënojmë? Po, pa tjetër, i bëjmë evidencë, e kemi proces verbalin, i shënojmë, do me thënë të gjitha problemet, të gjitha aktivitetet që i bëjmë, i shënojmë. E në medin, sa po vlerësoni ju, ose si e keni pasur këtë bashkëpunim të ngushtë përpos me asamblejën e fëmijëve këtu në Prizren, në faktë me fëmijët jashtë kësaj, sa keni arritur të kontaktoni për shkak të projektit tuaj, por jo vetëm për shkak të projektit, por edhe si Elmedin vetë personalisht, sa ke arritur të takosh edhe bashkëmoshatarëve tuaj dhe natyrisht fëmijët e shkollave të ndryshme për të biseduar për një temë, çfarë është për shembull tema shumë e rëndësishme, tema e të drejtave të fëmijëve. Po, patjetër, deshta me lidhje edhe me kërkesën që kemi bërë, domethënë jemi mbledhur në mbledhjen e rregullt në asamblen ku kemi diskutuar rreth psikologëve apo pedagogëve në përshkolla, ku në Prizren me keqardhje që nuk ka shumë
në çdo shkollë, domethënë pedagog apo psikolog, jemi mundu që në mbledhjet e në ndëgjimet publike të kuvendit që janë bërë, kemi parashtruar edhe kërkesën për pedagog apo psikologa në çdo shkolla të Prizrenit, sepse kanë nevojë fëmijët të kenë një pedagog, po, një psikolog për të marrë edhe sugjerimet e tyre. Dhe këto kërkesa ai keni avancuar, keni dërguar proposta në asamblen edhe tjetër kund? Jo, tjetër kund jo, për proposta në kuvend, por besoj që do ta marrin parasysh kuvendarët tonë. Po, do ta avancojnë edhe më tej këtë kërkesë tuaj dhe kërkesë të shumë zonësve tjerë. Lis, çfarë mesazhi ke për shokët tu? Mesazhi është për shokët dhe për njerëz të tjerë, mos i shkelin drejtat e fëmijëve sepse edhe ata janë të barabartë me të gjithë. Po, Lis, ashtu është, bravo. Vlera? Po, nuk duhet, domethënë, siç e përmendi Lisi, nuk duhet i shkelim të drejtat. Si që përmenda dhe unë ma herët, faktori kryesor është diskriminimi. Asni shok, asni shoqë nuk duhet të bëjë diskriminim dhe një fëmiju tjetër, sepse të gjithë jemi të barabartë, kërkujem të drejta tona, prandaj dhe jemi këtu në asambli. Ashtu është. Po, Elme, dhe mesajë juaj? Mesajë im për fund është që drejtat e fëmijeve të mos shkilen. Dhe gjdo fëmijë kush ka pasur shkelje apo kanë shkelje të drejtave, të drejtohen tek asambleja e fëmijëve. Ne do të marrim hapa dhe do të rregullojmë çdo çështje që shkilet nga njerëzit apo drejtat e fëmijëve që shkilen. Dhe besoj që fëmijët do të kenë më shumë dinjori për drejtat e tyre, për raportin e Young Voice-it zëri ynë dhe besoj që do të jetë më së mirti. Po. Unë ju falenderoj shumë që ishit në televizionin Besa, që bashkëbiseduat me Gjergj Qazimin dhe unë shpresoj se edhe në të ardhmen ne do të kemi mundësi të jemi së bashku. Tani ju do të rriteni për pak kohë, do të mësoni më shumë dhe besoj që bashkërisht do të kemi mundësi të flasim për tema edhe më të rëndësishme, të cilat ju takojnë fëmijëve dhe i takojnë të drejtave tuaja, të drejtat më elementare të sociedadës shoqëri e natyrisht të një shoqërie të Kosovës. Pra, miq të nderuar të televizionit Besa, sot ishim pra me këta fëmijë, do thot ishim bashkë me Lis Qafleshin, me Vlera Danin dhe me Nedin Qylangjiun, me cilat bashkë biseduam për të drejtat e fëmijëve, teme cila natyrisht nga ne koncepti këtu ka ardhur drejt tek ju për të përcjellur nga këta dy asamblistë dhe nga asistenti i ose nga zoti Elmedini, do thos asistenti këtij projekti, që bashkërisht bashkë me Elmedinin dhe me këta dy asamblistë përcjellëm një pjesë të asamblesë fëmijëve këtu në Prizren dhe një pjesë të projektit të NEV konceptit për të drejtat e fëmijëve, duke shpresuar se në të ardhmen, po me këta fëmijë të mrekulluar, përsëri do të jemi pranë ekranit të televizionit Besa për të transmetuar natyrisht edhe kërkesa tjera më elementare dhe ato çfarë vlen mbi të gjitha të drejtat e fëmijëve, që janë të drejtat elementare të një demokracie, por natyrisht të demokracisë këtu në Kosovë. Dhe në emisionin tjetër të radhës, mirë mbeqi dhe shumë të mirë dhe faleminderit që ishit me ne.